Krimi brenda familjes këtë herë ka shënuar viktimin në radhës në lagjën Sheq të Fierit. 48 vjeçarja Teuta Muho është dënuar për vdekje me mjete të forta nga burri i saj, Arben Muho, 51 vjeç, i cili vetëm para 5 ditësh ishte liruar nga burgu. Për motive ende të pasbardhura, kryefamiliari ka ushtruar dhunë fizike mungesën e sotëm karshi bashkëshortes së tij. Kjo e fundit ka ndëruar jetë pas plagëve të marra, kryesisht në kokë, ndërsa asnjë prej tre fëmijëve të çiftit nuk ndodhej në banesë në momentin kur ndodhi ngjarja. Kanë qenë komshin të ata që kanë dëgjuar britman të gruas dhe kanë njoftuar fëmijët e çiftit dhe policisë. Ta të fundit kanë mbërritur me njërë në vendngjarje dhe janë përballur me krimin makabër. 51 vjeçari është arrestuar brenda në banesë dhe shoqëruar në ambientin dhe komisariatit të Fierit, ku po merren në pyetje për ngjarjen. Ai njihet si njeri problematik, ndërsa jashtë kamerës banorët e zonës pohojnë se problemet ekonomike kishin bërë që çifti mjafter të përfshirë në konflikte. Autori krimit të sotëm në sheqes të Fierit ishte liruar me një vendim të gjykatës apelit të Vlorës vetëm 5 ditë më parë, ndërsa ishte dënuar për 3 vite nga gjykata e Fierit në vitin 2014 për akuzat e plagosjes së rënë me dashje dhe vjedhjes, ai kishte kryer vetëm 8 muaj burg. Gjykata e apelit në Vlorë e kishte liruar me kushtin që për 3 vite ai të mos kryente asnjë vepër penale, sa kaq pa kaluar as 5 ditë ai finalizoi krimin e radhës, teksa dënoi për vdekje bashkëshorten e tij.